Po më nënjë ti thes pesën e lakën, ku përsetën e kumpirë, se të vaj të vaj vogën. Po nuk ove kjo për të marë kumpirë e lakën, nuk ove kjo eksporti partitë dhe të nuk vaj dhe mëllë në, dhe i sanë maj. O majk, o majk, a e pa gjubilitën unë? E di se pa gjubilitën? E po që me pa gjubilitën unë më pa që tu, më alëshkëm, më alëshkëm. Nuk bon, mes nuk bon, s'ka. Si me nuk bon? Po nuk bon, mes nuk ove kjo për të marë spete kumpirë ashtë unë, kjo për i sanë, nuk ove eksport import. A be më luaj ataj mos? Nuk ka. Po ataj. A më nuk bën. Po e, nuk më ka. A më nuk ka. Më nuk merë në biletë për më gjithë. A më pari dhe se pëse nuk hunëzëm në poshtë. He. Po sa më e për këto. Jo. Na. Na. U së rajë këta. Jo. Na, na, na. Jo, së rajë këta unë. Hajtë, hajtë shkëm të poshtë. Hajtë. Hajtë. Hajde, pa që i pojmë ne në kështë i nga smetat të rëmë të përshë këtë. A më të calët? A ju të te calët i nga tratë. Pa të hupe calët i hupe. Nuk hupe calët. Tratë i se... Uaj në usë... Calët pja ke baba, o. Mjeri calët ke viti jotë. Ba i calët aty nga. Ho, si kënë gjenë me jutë. Nuk hupe calët dhe të pusë jena. Mere, mere. Po që kemi vua këtë, cajnë i unë qëto? Se be këtë unë gjëna. Për rezervot, janë këto vendesin të rezervot, armë. A me plire janë be vendet? Po të rezervot, janë që i kanë rezervot njerëzit para juve. Ju duhet t'jip një armë. Ua të shosh, po kem një nalë. Po të e zri për prapë? Po që të pojnë be nalë këtë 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 vend? A më këto janë të rezervot, a. A më rajë pa fare rezervot pa lidhje? Hec, armë hip një prapë, hajde. Ja, ja, cogi me në këto. Prapë që ti bojnë. E për të që të bëjë unë hajtë nga? Jo, jo, atë të tërmonë. Po që farki? Rezervota e vegjë, së në lije. Jo, që të rezervota, njerë tërmonë, njerë të portë. Ajde, unë që të du. Unë faj, të rukë pejtë. Ajde, unë i bina të qirë, të qirë, në. Ajde, unë i rezervota, ajde. Unë nuk pejtë. Ajde, unë që të bëjë. Po këto, ajde, unë që të bëjë me dëna. Ajde, unë që të bëjë. Shoferit të armot i bërë. Yes, yes, yes. Yes. Oh, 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 oh. A mos e ndrojnë, baby. Oh, u pega, baba. Yes, taj. Në shkallët s'pu t'i gjizit, dot. Yes, taj. Pullova. Oh, veno. Përsa që t'i vojnë, hukësha që? Hukësha. Calët prap i harove. A be lije si i shkete, a i që shkete aldis me cullet të tërë. Me e në reshta calët. A, që, me i rjo. Probe që ki është, a? Po, s'jo më rahat. Po, që shkete si rahat? S'jo më rahat, unë, da, unë. Me i rjo, që, super i rjo. Së rajta, së rajta. Se zë në rejtë. Ja. Na për zonë, si që kemë poshë, na për zonë afer. Pas mund të na për zonë, u së më rahatë. Për që tre herë, pa këtau e kina numin e biletës, këtau. Pa tha që i poshë jënë të rezervuta. Që tre herë, si jënë të nërë të kina ne. Të rëmët e poshë, ina të shkullë. Pa unë që ko fajë. Unë që ko fajë, u së rajtë, që më rahatë. Ku të shkujem pra? Ne të zripin poshtë që më rahat. Në si të zbrizim poshtë, prap të dhëtë a hipi tërmo. Së mund të dhëtë e treta vërtetë, të dërejmë poshtë. Në si be treta vërtetë, prap shkëm të poshtë. Po, prap shkëm të poshtë në qasë. Hajde, a që. A prap të shkëm të poshtë. Prap, prap. Une nuk vi. A ba hajde të poshtë a i. Nuk, lejme në më vi, hajde, hajde, hajde të shkëm. Unë nuk fejma. Pa se me leoni në asëm të vetë. Si nuk fëllë ndeshtë. Ato shtë me të qani. Desë që. Ta që shdo dhe shpët. Jes. Unë përgë e baba në kitë gjotë, po në kitë gjotë, të kitë gjotë. Ma, ha. Jes që. Au, au, au. Jes që. Hesë, ujo. Hajde, gjitë. Po aga baba, mo në kitë gjotë, mo nuk e të diqë. Me edhët me këtë atë mbusë. Qime po. Uru e gjitë atë e. Hajde. Në ka lëllët, mo në kam bëjtë, në kam bëjtë. Stop. Hey, stop. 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 St
Unë që shëtaj. Unë që shëtaj. Unë që shëtaj. O, prap nuk e zripa. Se nga zripe të poshtë, pra. O, ti unë që kam bu këto? Po gjithë ti që tre herë, nëllë të poshtë, nëllë të poshtë. Nëllë të rarë, nëllë të rarë. Nëllë, a mundë të të tre atë që të vejnë? Se u lo, a që nëllë të... Te tom, ato utarë të kjerë në shku, banë, ala ka utarë të kjerë, ato i ka të rezervu ta. Ju e kini armë... Hajtë, cëllë kina. E në ato kjerë të kanë cëllë. Hajt. Ma uli ko më të vejsh li be? Epa hajt. Epa hajt kima të vejsh. Epa hajt. Epa hajt. Epa hajt. Epa hajt. Epa hajt. Nuk e këqyra në si jerët. Hajt. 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 Tore, laftem dole. Hajt. Ne laftem dole. Epa. Epa shte që të boj. Epa që të bësh. Epa shte që të bësh. Epa shte që të bësh. Epa shte që të bësh. Dhe me këta caullët, dhe me këta caullët, ku hu për? Që kjeri shtaj? Aha, ku lukër? E, lëvni, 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 e, sa verë lëvni. E, po të tashu. Gërgji, jo. Vini këri që kjerë këni torte. Për të marë, të marë, të marë, ma më të shëpura. Për të ka baba caullëve më përpara? Që caullë, jepë, jepë. Që kjerë ka caullë, kika, kërë qepë. Jepë. Arë ty shvajtësarë jënë këta. Meri ko kështë jetë. Gjitë shqere të gjitë. Meri kene pa. Ne lëkume, o në në kena i të arru. Qe, qe, qe. Jepë në kene. Sa me. Na bjerë në lëkume arave. Ka lëkume, në lëkume. Në lëkume ka. Në lëkume ka që loa. Kafe ka. A, në kafe. Në kafe ka. Qaj, qaj, qaj. Qaj ka. Qaj lusë. Qaj rusi ka. Qaj lëknaqën, në lëknaqën e një zlicën. Lëknaqën, valet lëknaqën. Me, me qëra shumë të mene, aj provo. Lëknaqën, valet. Provoj. Nuk jom rahatu në kotë. A për që shkije? Po nuk jom rahatë shumë. Për që shkije? Ku të shkije? Po shte si në rajë? Jo, të zripi pra po. Nuk me që trej herë që presim të po. Unë e së rajë këtau. E si jom rahatë. Ku shkoni, ku shkoni? Se dhe ku shkojnë? Po meri që Nuk ju merë, nuk ju merë, nuk ju merë. Po merë bëjë këtu të cazipën poshko të kotë. Pa merë ju, merë ju, ku ju merë, shoferë në skina.